Mirëmëngjes Shqipëri, sot kemi dalë të pyesim qytetarët përse shqiptarët e kanë bezdi kur i sheh në sy. Le të ndjekim përgjigjet e tyre. Ta ka ndodhur për shembull ndonjëherë që thotë kush çka që më sheh? Çka që më sheh? Ajo është mungesa e kulturës, asgjë gjë tjetër. Ta ka ndodhur ndonjëherë ndonjë situatë? Ka ndodhur shumë herë. Pse e ke vepruar? S'kam përgjigje fare, se po të veprosh do zihesh. Do të kesh mangur sherrin. Ke qenë dëshmitar? Edhe të shtë gjithë më të buzit, ishte fatorina, ishte... Dhe që të them? Horis kultur, pa kultur fare. Zbita ka të buzit, hika në komës. Kanë vëshirësi komunikimi shqiptarët? Ja, po, shumë. Ko kam qeni ri, po? Po si e ke bërë, si e ke zhjithë? I kam gjithë me kokë, ndekë, i kam rëzurë për dhe. E në prapë dhe sot jam 73 vjeqë, zhjem prapë. Po të thot kush e ke qenë se? Ja, për të pamë, jo, po do të flet di gja jashtë asajt. Ti gja. Në jashtë normë. Thot çke, çpate. Hop, bim, marrë vilik. Të ka ndodhur ndonjëherë që dikush të thot çka ke qenë shef? Edhe ka ndodhur. Si keni vepruar? M'fal, i kam thënë. Kot ja ke thënë atë m'fal? Po jo kot, jo, po i kam thënë m'fal se nuk kam në punë me ty. Po mirë, po ndonjë rast, keni qenë dëshmitar ku ka ndodhur ndonjë sherr për këtë arsye? Jo. Nuk kam çan. Po histori që janë vrarë njerëzit për këtë arsye, këtë dëgjuar? Po, historit po janë nga më të ndryshmet. Ja, ato vra baba djalin e djali babën e ato që kanë ndodhur, ato s'kanë ndodhur as i vend botës. Po nuk ka ne ligj që mos më pa. Sygjën për pa, sygjët mund të bien çdo njeri. Po, ne shqiptarë, pse kemi kaq bezdi dhe zihemi me njerëz, madje dhe janë vrarë për këtë gjë? Pse e kanë parë njëri tjetrin në sy? Këtë nuk e di ju këtë që. Ty të ka ndodhur ndonjëherë thotë ndonjëri çka ke qenë shef? Edhe ka ndodhur që nuk shef, po ka njerëz veçanë kështu. Si ke vepruar kur të ka thënë dikush çka ke qenë shef? Po i kam thënë ka ne ligj mos më pa. Je zënë ndonjëherë për këtë arsye? Jo. Për zonë. Jo. Po i kam thënë ka ne ligj mos më pa, sygjën për pa. Dhe më shumë, më nga së me shpo, po, për të pas, ka një. Ke qenë do njëherë dëshmitari ndë një sherri për këtë arsye? Jo. Ke parë asë njërë? Jo. Po, ke të gjuar ndë një rast? Nuk kumë një që tjerë nga tro për këtë punë, nuk shta ka pas. Në vene ku së njife njërëzë me një tjetër, faktikisht nuk më jetu në vene ku njife me një njërëzë. Sa këtu nuk njife me njërëzë dhe mund në odhje, po së më ka në herë. Që kemi gjuar edhe vrasje për këtë arsye, që a ke qëmë shef, kanë gullë fikën, një janë vrarë. U së kumë në gjuar këtë. Së gjuar? Jo. Ti për shembull, ke bezdi për të çofin si? Jo. Fare? Jo, fare. Edhe po çofin kështu me inat? Po le të më shohë, jo. Kur ish punë. Nuk çosh për shembull ta godazë? Jo, absolutisht, le të shohë. Pse shqiptarët e kanë bezdi kur i shet në sy? E kanë bezdi kur e shet në sy? Thot ka nai hall ky. Ka nai hall ky sim shef mo. Po pse do të kesh patjetër hall, se u shoh shpesh herë që njerëzit zihen çka ke qim shef. Po diku do këtë pina një dopjo pak, një dy dopjo raki si puna ime dhe dhe këshu si për gjithë. Ti për shemull të ka ndodhë të grindës me dika për arsye shikimi? Po pëse më pa. Kishin që një dy të pi bo heret, bo dhap heret. Ishin të pi edhe në të i pa të i një gjumë me vëmenje. Edhe mu drejtu mu, e kuptot, dhe dalë të këj pitja si më bërë në ti. Edhe unë a e kupta, isha i këthi edhe të në të pak shu, edhe thash me mua, këpër me ty. Thash hojti, ku e kam pas meni me thash. A e kupta, bona si kur shop me ke e kam këto, a e kupta për të matë. Se ishin matë të rria ato, ishin në gari, pa, për të shmanga shu, për të shmangë sherrit. Për të shmangë sherrit. Po mje, po rase që ke parë sherrë për këtë arsye, ta ka ndodhë qovësht e në shërë për këtë arsye? Qovësht disa njës duko zënë për nga që janë parë me njëri tjetërin. Kera si së dëshmitarë në njëherë? Po, ka bajvi heret një të tilë. Edhe hyna në mesun edhe i hangra grusht aton. Hyna për t'inda edhe i hangra grusht aton. Ato zunë? Po, ato zunë me lape të rrënë, tu i da jot, a ne jo këne, edhe i hangra unë. Da po zeshën që a ke qëmë shëf? Po. Edhe hangra dhe grushtat? Po, i hangra unë, kështu si unë da sherri. Ato zunë njëri me tjetin, unë hyna për t'i nda dhe i hangra unë.
dajakun. Po që nge knojshti? A, bile, së mzu gjumë gjithë natën nga knashtësia. Nga qefi? Nga qefi, po. Ja, unë se kom bezdi. Po, shqiptarët kryesisht e kanë bezdi? Po, të shi, unë nuk jem përfajsu si shqiptarëve. Po, si me ndoni, pse kanë bezdi kryesisht? Gabime. Gabime është? Ke qenë prezent do njëherë kur janë zë njerëzit pse janë parë sy më sy? Dhe ka ndodhë të qosh njerëzit si zihen për këtë arsye? Ajo është ma kulmi i ignorancës. Shifëm mu sa të dushti edhe unë të shofë sa të du. Këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve se përse shqiptarët e kanë bezdi kur i shohin në sy.